Për të përfituar pensionin e plot të pleqërisë, grat duhet të plotësojnë dy kushte, moshën 60 vjeç e 2 muaj si dhe 36 vite punë. Kjo bazuar në ndryshimet ligjore të viteve të fundit, ku mosha daljes në pension për grat rritet çdo vit nga 2 muaj dhe vitet e punës 4 muaj. Ndërsa për burrat mosha nuk ndryshon, ajo është sërish 65 vjeç dhe vitet e punës rriten me 4 muaj, që do të thotë në 36 vite pensioni plot pleqërie. Drejtoresha e Drejtorisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore Shkodër thotë se pavarësisht viteve të punës që kërkon pensioni plot, çdo njeri mund të dalë në pension me aq vite kontribute sa ka dhe mbi bazën e tyre llogaritet edhe paga e pensionit. Flasim për ligjin e ri që ka vënë në fuqi me 1 parë 2015. Në ligjin e ri janë të përcaktuar me të gjitha ndryshimet edhe nër vite. Çka do të thonë që nuk është gjë e re edhe ndryshimet që hyn vitin 2017. Flasim për rritjen 2 muaj të moshës për daljen pension të grave dhe çdo vit mosha e grave shtyhet me 2 muaj. Dhe gjithashtu flasim edhe për rritjen e vjetërsisë për efekt të formulës llogaritjes pensioneve me 4 muaj. Dhe si vjet duhen 36 vite për efekt të formulës llogaritjes. Pra jo se është e domosdoshme që njerëzit me pas 36 vite. Çdo njeri mund të dalin me aq vite sa ka, pavarësisht se numri viteve sa më i madh jetë, aq më i madh është edhe përfitimi që ato marrin nga këto vite kontributive. Kështu nëse ke mbi 36, absolutisht koeficienti i llogaritjes që shumëzon pensionin social është më i madh se 1 dhe është pozitive. Përfitimi që merr një pensionist është i lidhur drejt për drejt me vitet e punës dhe masën e kontributeve. Sa më shumë vite pune dhe sa më shumë kontribute financiare të arkëtuara, aq më lart do të jetë paga e pensionit.